Ka patur zhvillime për sa i përket deklaratave të Donald Trump. Më herët Trump kujtojmë që bëri një postim në Twitter në cilin shprehej se ka patur përpjekje nga ana e demokratëve për të vjedhur zgjedhjet. Ky postim në fakt nga Twitter ju sinjalizua si një koment që mund të çojë në përfundime të gabuara dhe për këtë veprim të Twitterit ka reaguar përgjegjësi i komunikimit për fushatën e Trump, Tim Murtagh, i cili citohet nga BBC të ketë thënë se kompanit e Silicon Valley po vjojnë misionin për censuruar dhe heshtur presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kujtojmë se Donald Trump e ka vjuar komentin në distancë përsa i përket pretendimeve të vazhdueshme pra nga republikanet për mënyrën e votimit me post, një mënyrë e cila po kontestohet aktualisht pasi ka dyshime se duke dërguar votat pra më pas procesit zgjedhor mund të manipulohen zgjedhjet. Ky është paktën në pretendimi i deklaruar edhe në konferencën për shtym nga Donald Trump, ku pak më parë Trump tha se do republikanët do t'i drejtoheshin dhe gjykatës së lartë për pretendimet e tyre. Por është ende e paqartë pasi nuk ka faktuar ende Donald Trump asgjë për sa i përket pretendimeve dhe nga ana tjetër legjislacioni zgjedhor thot se votat e nisura me post vlejnë dhe edhe nëse mbrin pas datës së zgjedhjeve, mjafton që ato të jenë nisur në kohën e dur. Kjo paktën deklarohet për sa i përket pretendimeve të Donald Trump në Twitter. Po, Erbin, është interesante nëse deri më tani ka patur ndonjë koment nga kampi demokrat, gjithmonë i referohem fjalimit të Donald Trump ku ai ka deklaruar fitoren dhe ka cilësuar disa shtete që konsiderojnë kyçe, që sipas tij janë në favor të tij megjithëse ende nuk ka përfunduar procesi numërimit të votave në tërsi. Po, aktualisht janë miliona vota që duhet theksohet se nuk janë numëruar dhe procesi është ndërprerë në disa konte në Pensilvani dhe aty është pretendimi kryesor për sa i përket republikanëve, por nga ana demokratëve përveç deklaratës kryesore të Joe Biden se ata janë duke fituar zgjedhjet dhe janë në rrugë të mbarë pra për fitoren, edhe në shtete si Pennsylvania, Michigan apo Wisconsin mbetet ende kryesoria, pra nuk ka vijimësi të deklaratave nga ana e demokratëve. Kështu që do të pritet gjatore në vijim nëse do të ketë një prononcim, një reagim nga ana e demokratëve rreth deklaratës prononcimit parë për publikun amerikan të Donald Trump, ku ai ka deklaruar fitore në këto zgjedhje dhe pse numërimi i votave është ende në proces.